me durim, as luftën me këtë virusin e ri që po i bën zbor gjithë botës, që ta zbrapsin me forcën e rezistencës son e me durim të shumë fishuar. Poja në blok nga 27 shtete antarë, dera e dhomës pritjes së shtëpisë Bashkimit Evropian u hap më në fund. Në një kohë të mallkuar kur dyert e të gjitha shtëpive tona janë mbyllura dhe shtëpitë tona nuk presim dot askënd. Shqipëria hyri në një fazë të re të historisë saj, mu në mes të një lufte botërore që askush nuk e di akoma kur do të mbarojë. Ky sot më është një lajm i bukur, edhe pse i vonuar, jo për shkakun ton, që sidoqoftë nuk kemi humbur asnjë ditë, duke punuar dhe duke i bërë detyrat e shtëpisë. Njësoj si ta kishim marrë ponë, qyshse e merituam. Po njësoj do vazhdojmë dhe po njësoj do t'i bëjmë të gjitha detyrat e kësaj shtëpie. Jo se na kërkojnë ata që sot na thanë më në fund po se na kërkon amaneti i të parëve dhe borxhi që u kemi fëmijëve tanë. Ne nuk do ndalemi në plotësimin e çdo detyre derisa të hyjmë e të ulemi në dhomën e madhe të ndenjes në shtëpinë e Bashkimit Evropian, ku më në fund fëmijët tanë do të luajnë në të njëjtin kopësht të fëmijëve të mbarë Europës, dhe ku më në fund eshtrat e rilindasve të heronjve tanë do të prehen të qeta në varrezat e dëshmorëve të Europës, ku më në fund do të valvitet i barabart mes barabartësh edhe flamuri i mrekullueshëm, kuqezi i Gjergj Kastriotit. Por deri atje rruga vazhdon dhe është ende e përpjet, dhe puna për të bërë është ende e madhe. Nuk do të bëni fest, edhe sikur kjo po e shumë pritur dhe plotësisht merituar për disa kohësh, ta gjente në kohë paqe. Por sot ka vetëm një fest në mendjen time. Festa e çlirimit nga ky armik i padukshëm që na ka sulmuar egërsisht. Sot unë jetoj çdo ditë për atë ditë. Atë ditë madhe çlirimi ku do ta kemi dalë të mbjetojmë kësaj lufte duke ulur në gjithçka kemi mundur humbjet e jetëve dhe lehtësuar vuajtjet e saj të mëdha, fal rezistencës son popullore. E dua ditë si një ditë lotësh dhimbje për ata që nuk u mbjetuan dot plagëve të sulmit armik. E pastaj edhe lotësh gëzimi për shpëtimin e mira jetëve, fal solidaritetit madh kombëtar e njerëzor të familjes së bashkuar shqiptare që i vuri kufirin tek thana armikut. E dua ditë si një ditë madhe vetdije kombëtare dhe qytetare për forcën dhe për mirësinë e shpirtit shqiptar, që po sprovohet fort në këtë luftë, e cila jam për ditë e më i bindur, do të na forcojë edhe na bëjë më të mirë si njerëz, po edhe si vend. Binduni për këtë bashkë me mua dhe kini besim dhe bëni durim, motra e vëllezër. E ndërkohë le të shohim bashkarisht në këtë të përditshme, të hatashme, jo vetëm errësirën e kohës mallkuar që po kalojmë, po dhe dritën. Dritën që ka sjellë në vete kjo errësirë. Dritën që na kujton se jemi të gjithë njësoj, pa dallim feje, krahine, ide apo statusi social. Jemi të pandashëm nga njëri tjetri. Në këtë atë përsa kohë do të kemi frymë dhe nuk kemi se si jemi tjetër përveç se antar të së njëjtës familje shqiptare, që sot, kur jemi të ndaluar të jetojmë si që jemi mësuar për ditë, na jepet mundësia të kuptojmë se sa shumë dhe se sa kot qahemi në të përditshmën tonë. Le të shohim në këtë errësirë dritën që na kujton se sa e shkurtër dhe e çmuar është jeta dhe se sa jetike është të kuptojmë vlerën e njëri tjetrit. E sa shumë kohë dhe energji na i marrin kotësirat në jetën e përditshme me të cilën jemi mësuar. Le ta shohim në këtë errësirë se sa e çmuar është drita e familjes dhe jeta e përbashkët
në shtëpitë tona, që aq pak e vlerësojmë siç është një dhuratë e paçmueshme, kur e përditshmja jonë na rrëmben me gjëra të tjera dhe ai shumë me marrit mirëqen, duke harruar të gëzohemi e të kujdesemi për të pa pushim, duke ushqyer me energji. Le ta shohim në këtë errësirë dritën që na ndihmon të kuptojmë fare qartë se sa i madh mund të jetë durimi ynë i shqiptarëve të paduruar për të përballuar vështirësi të jashtëzakonshme. Se sa i madh mund të jetë vullneti ynë i shqiptarëve që nuk bëhen dot bashkë për t'ia dalë bashkë në një qëllim të përbashkët. Se sa e madhe është rezerva e energjive dhe solidaritetit tonë si njerëz dhe si popull i Shqipërisë, e cila me demek nuk bëhet. Miq, poja e 27 shteteve anëtare të Bashkimit Evropian vjen pas një tjetër poje, kuptim plot, asaj të konferencës donatorëve në Bruksel në 17 shkurt. Kur një zëri i Bashkimit Evropian bashkë me plot vende tjera na dha shenjën kuptim plot të një respekti që shkon përtej bamirësisë. Respekt për Shqipërinë, respekt për njerëzit e këtij vendi dhe respekt për përpjekjet tona të mëdha, serioze, të pandërprera, që ta bëjmë këtë vend një shtet të respektuar në familjen e shteteve evropiane. Kam marrë goxha mesazhe për gëzimin nga kolegë dhe miqtë huaj për masat shtrënguese që kemi marrë, për shpejtësinë me të cilën kemi vepruar, për mënyrën se si po e zhvillojmë luftën ku jemi përfshirë. Kam shumë besim se me kontributin e secilit prej jush, Shqipëria do të dalë krye lartë nga kjo luftë dhe respekti për këtë vend dhe për shtetin tonë do të rritet edhe më tej pas kësaj lufte. Por kjo do të jetë thjesht rrjedhoj dhe jo qëllim i luftës që ne po bëjmë e do të bëjmë për ditë, jo për botën, po për veten. Jo për BE-n, po për Shqipërinë, jo për të fituar respektin e të huajve, po për të merituar në radhë të parë respektin e fëmijëve tanë, për mënyrën se si ne e zhvilluam edhe këtë luftë. Mi bëni halal për sëritjet e vazhdueshme të apeleve të mia. Mi bëni halal mesazhet e mia ku shpesh fjalët kanë tone të forta. Mi bëni halal kujdeset e mia të përsëritura pa pushim për të këqijat e mëdha që na rrezikojnë nëse nuk jemi të kujdesshëm çdo sekond. Unë nuk dua t'ju mërzis, nuk dua t'ju lodh, nuk dua as pak t'ju friksoj, por jam i detyruar të këmbgul deri në bezdi me komunikime të shpeshta me ju, sepse dua t'ju përcjell sa më shumë shqetësimin e madh që kam për secilin për jush dhe për ju të gjithë bashkë. Më shumë se asnjëherë ju jeni familja ime dhe asgjë që do të bëja për familjen time në një hall të veçantë nuk do e lë kurse si pa bërë për çdo nga ju që ka një hall të veçantë. Sot kam dhënë miratimin për disbursimin e mbështetjes financiare mujore për periudhën e luftës të atyre mesjush që e kanë edhe hallin më të madh se të gjithë në tjerët. Të punësuar dhe të punësuar në një biznes të vogël që kanë ndalur punën, familje që jetojnë me ndihmë ekonomike apo të papunë të asistuar nga shteti. Regjistra e shtetit shuma e pagave mujore të deklaruara në biznesin e vogël është 731 milion lekë të reja. Por, dëgjoni me mendje. Në regjistrin e deklarimeve mujore, shpeshherë paga e vetme e deklaruar në shtet nga një biznes i vogël është ajo e kryefamiljarit, e cila përgjithsisht deklarohet në kufijtë e pagës minimale. Rruga e shkurtër dhe më e thjeshta në këtë rast do të ishte të thoshim sot, dakord, ne po japim kryefamiljarit pagën minimale deklaruar nga ai vet,
dhe jemi në rregull me aritmetikën e regjistrit të pagave të deklaruara të atyre që sot nuk punojnë për shkak se u shbyllur biznesi i vogël. Pra 710 milion janë pagat e deklaruara nga biznesi i vogël, 710 milion po shpërndajmë edhe ne me logjikën e ligjit jemi në rregull, të kemi shlyer detyrimin tonë. Por ka një shprehje të bukur populli ynë, kur thot i takon me ligj dhe me zakon. Dhe pra ne dim se ka shumë familje të vetëpunësuara ku shembulli tipik. Kryefamiljari deklaron pagën e tij minimale, por bashkëshorten e deklaron të punësuar pa pagë. Tani, mirë ligji kur i thonë, po zakoni si e do në këtë luftë. Sepse jemi të gjithë një familje e madhe jo me fjalë, por në fakt. Dhe prandaj nuk mund të mjaftohemi me aritmetikën e numrit të vetëpunësuarve me pagesë të deklaruar që sot nuk punojnë për shkak të mbylljes së aktivitetit. Kështu që ne do të shkojmë përtej këtij numri, në mënyrë që të gjitha qelizave familjare të këtij vendi, të cilat nuk po funksionojnë normalisht dhe ushqehen nga biznesi i vogël që është mbyllur, të mos u mungojë jo gjithë ajo që kanë në kohë paqe natyrisht, po e gjithë ajo që ne, familja e madhe, mund të bëjmë për ta në këtë kohë lufte. Japse ne do t'ja japim edhe gruas atij kryefamiljarit që përmenda më lart pagën e luftës. Në këtë mënyrë, çdo i regjistruar me pagë, pa pagë, si vetëpunësuar nga familja në biznes vogël, do të marrë një pagë lufte. Dhe shuma 710 milion lek të reja e pagave të deklaruara nga ata që e kanë mbyllur biznesin e vogël në kohë lufte, do të bëhet 1.57 miliard lek të reja. Pra shteti do të japë biznesit vogël 2 fishin e shumës së deklaruar si pagesa në kohë paqe, duke kompensuar kështu të gjithë punësuarit apo të vetëpunësuarit në një biznes vogël që nuk punojnë dot sot për shkak të luftës. Pavarësisht nëse në kohë paqe, shumë syresh figurojnë si të punësuar pa pagë në biznesin e tyre familjar. Këta janë plot 60.440 persona që nuk do t'i lëmë vetëm. Po kështu, shuma që shtetë shqiptarë në kohë paqe paguan për familjet në kategorinë e ndihmës ekonomike është 340 milion lek të reja në muaj. Po të vazhdojmë të paguajmë po kaq, me ligj jemi në rregull, po me zakon në rregull jemi. Ne e dim që në ato familje realisht të nevojë, gjatë kohës së paqes, dikush dele bën edhe ndonjë punë, tek tuk, në të zezë, për një shishe qumë është më shumë për fëmijët kur i thonë fjalës. Prandaj që jemi në rregull, jo vetëm me ligj, por edhe me zakon, ne do shpërndajmë për familjet në ndihmë ekonomike 2 fishin e shumës që shpërndajmë në kohë paqe. 2 fishin. Pra, ndihma ekonomike gjatë luftës për 70.000 familjet që figurojnë në regjistrin e ndihmës shtetërore do të dyfishohet. Kështu e do zakoni një familje kur e gjen një hall si ky që i ka rënë kokë familjes son të madhe shqiptare. Kemi në regjistrin e ndihmës shtetërore edhe të papunët që përfitojnë pagesë papunësie. 2 fish do ta bëjmë edhe pagesën e papunësisë. Sepse nuk është kohë për të parë si llogaritar vetëm strikt ligjin, po për të respektuar si shqiptar edhe zakonin. Mi shtrejt motoja ti nuk do jesh kur vetëm. Nuk është thjesht një slogan që tingëllon mirë, nuk është as thjesht një këngë që tingëllon bukur, po është vija e profilit të qeverisë që u drejtoj dhe busulla ime e orientimit në jetën e përditshme kur ndeshem vazhdimisht me hallet e njerëzve. Sot unë dua që askush nga ata që janë më në hall, brenda hallit që ka rënë mbi çdo familje shqiptare të mos ndjehet vetëm
dhe sot më shumë se kur është dita për t'u qenë pranë të gjithë atyre që janë hallexhinj më të mëdhenj. Ne nuk kemi që bëjmë vdekjes kur ajo vjen për të marrë dikë prej nesh. E sot kur bota mbar po përjeton ankthin e përditshëm trokitjes vdekjes, që përbes të agresionit vërstetar shkon deri në derë dhe kërkon njerëz në dyert e çdo shteti patallim masi e zhvillimi, ne kemi vetëm një rrugë, t'ia zënë vdekjes të gjitha rrugët që ajo të mos trokas dot, në të gjitha dyert ku mund trokas për ndryshe, po e lam të kaloj pa pengesa shumë të forta. Do të humbasim edhe ne njerëz të dashur, siç po humbasin të tërë shtetet. Por pikërisht pse jemi më të vegjël, në numër, se shumë popull tjerë, ne duhet bëjmë çmosin që të humbasim sa më pak jetë shqiptare në këtë luftë. Luksemburgu është shumë më i vogël në territor dhe goxha më i vogël në popullsi se ne. Po është një nga vendet më të pasur të mbar planetit, që sot po vuan shumë më shumë se ne, sepse nuk i morim masat tona në kohë siç i morëm ne. Janë 600.000 kusur njerëz dhe sot kanë 875 të infektuar dhe 8 të vdekur. Ata s'kan familje ndihmë ekonomike dhe nuk kanë probleme ushqimore apo jetike të asnjë natyre, po ja që në këtë luftë nuk që nga puna sa buk dhe sa para ke, po si lufton dhe sa reziston. Në një luftë si kjo, vendos strategjia e masave, jo numri ushtarëve. Vendos koha kur masat merren, jo lloji i tyre që është njësoj për gjithë. Vendos fuqia e solidarizimit të qytetarëve me shtetin, që në këtë luftë duhet jenë si një familje e vetme, ku secili vepron në unitet me rregullin e përbashkët. Dhe prandaj, ndër tjera, në këtë luftë familjare shqiptare, si një shtet, një popull, një qeveri, të bërë një trup i vetëm, 123.000 familje më në hallë se të tjerat të këtij vendi duhen ndihmuar, jo vetëm me ligj, po edhe me zakon. Nuk vdes njeriu edhe po të rri pa ngrënë 20 ditë, edhe po të rri mbyllur pa parë njëri tjetër me sy 20 vjet. Por mbështetja e veçantë për të 123.000 familje nuk është as nga halli se do vdesin për bukë, as nga frika se do dalin rrugëve për të mos vdekur, por nga nevoja po aq etike e kësaj lufte, që ata të mos ndjehen të veçuar, mos ndjehen të braktisur, mos ndjehen vetëm dhe të pamotivuar shpirtërisht, për ta bërë këtë luftë si gjithë tjerët deri në fund brenda familjes madhe të bashkuar shqiptare. Vetëm kështu ne vetëm nuk do të dalim kokulur nga kjo luftë, po do të bëhemi më të mirë dhe do të jemi më të fortë si popull e si shtet. Kur pas shërimit të rifillojë jeta normale në Shqipërinë, që do të fillojë të negociojë me Bashkimin Evropian antarësimin e saj të shumë ndërruar në familjen e madhe të popujve të Europës së Bashkuar. Zoti i shqiptarëve është i madh. Ju bekoftë gjithë.